Reshjet e dendura të këtyre 24 orëve të fundit kanë sjellë një situatë shqetësuese në qytetin e Durrësit. Të gjithë institucionet janë në gatishmëri të plotë. Duhet të kalojmë edhe 12 orët e ardhshme, të cilat gjithashtu janë kritike. Më pas patjetër do të fillojnë sikundër edhe ne pamë pak më parë edhe në zonën e Kënetës në Durrës, kanë filluar që tani vlerësimet e dëmeve. Patjetër procesi i vlerësimit të dëmeve gjithçkaje si për banesat, por ashtu edhe për dëmtimet e tjera do të vijojë dhe në ditët në vijim. E rëndësishme është të apelojmë që dhe këto orë që vijnë, qytetarët duhet të bëjnë kujdes, të shmangin lëvizjet e panevojshme, lëvizjet jo të domosdoshme dhe të ndjekin të gjithë këshillat e autoriteteve lokale. Në qoftë se ne nuk kishim mundësi të kishim në punë këtë objekt, do të ishte e pamundur që të kishim bërë Shumë të agravuar. Se sa, sigurisht. Nga ana tjetër, edhe objekti i vjetër, pra hidrovori i vjetër i qytetit, i cili ndodhet në fillim të Porto Romanos, edhe ai është në punë me 6 pompa. Ne si bashki menaxhojmë këto dy objekte, por Durrësi ka dhe një hidrovor tjetër i cili është ai i Hamallajt, që menaxhohet nga Ministria e Bujqësisë. Edhe aty kemi pasur kontakt vazhdueshëm me përgjegjësat për të parë mbarëvajtjen e procesit, sepse dhe Sukthi ka pasur përmbytje, ka pasur dhe familje të prekura, por mendojmë që situatën e kemi në kontroll në këto objekte dhe do të vazhdojmë monitorimin deri në rikthimin të situatës në një gjendje normale në qytet.